Panorët atje janë të merruar nga shfaqja e disa insekteve, të themi krimbave, në muret e shtëpive të tyre. Jam një banor nga Hani e Lezit, janë shfaqur disa insekte krimba, me shumic nuk po dim çka të bëjmë, komuna nuk po merr masa dhe pse jemi ankuar. Nuk po dim kujt t'i drejtohemi, kemi frikë nga ndonjë infekcion ose epidemi. Kjo po ndodh në të gjithë lagjen. Videon e kam dërguar nga rruga Imri Curri, pra rruga Imri Curri në Hante e Lezit, që thotë se janë shfaqur këto lloj krimbash, që pra si shihet në pamje, janë mbushur muret me ta. Do ta dëgjojmë pak me edhe me zë. Panci? Panci, po këtë. Dhe për tukë, po e. Se shtë pushë, shi. Qo e kiti t'jo në në rrë? Halë matë, më natë, më në kërë gatë. Që jam t'i keqë ti. Një që të t'jë natë në në djallë, ka o drita, më shumë. Ja, për gejë qatë, që dritën gejë qatë vratë. Hë? Driti van kejtë. Dhe për tukë, Kate, you can't go. The body Kuz më dobo, Rikin. Panci? Panci, për këtë. Dhe për tu, për të ejtë. Se shtë pushë, shi. Që e kiti t'jo në rrë? Halë matëm, natëm, në kërë gatë. Që jam t'i keqë ti. Një që t'i natëm në ndjallë, ka o drita, ma shumë. Ja, për gejë qatë, që dritën gejë qatë vratë. Hë? Driti van kejtë. Dhe për të ufinë, që që shëjtë. Kejtë. Gjë kanë të orë. Të bazë, masë një me shkëllim, masë dhe këra të kejtë kanë shkëllonë. Ha? Kanë shkëllonë në sapë, ka të një shkëllonë. Qishë? E lidhënëm me këtë rast, pra në Hante e Lezit, do të inkuadrojmë drejt për së drejti, drejtoreshen e shëndetësisë në këtë komunë, zonin Kimete Kuka Hasalari. Përshëndetje, zonja Kuka Hasalari. Përshëndetje, ndërruar, përshëndetje për gjithë të teleshikuesit. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë. A keni marrë informacion, a keni dalë në teren tash jeni pra këtë raportim të këtij banori për këta krimba insekte, çfarë mundi thuhet? Po, të them të drejtën, dje i kisha në zyrën time dhe katër nga këta persona të cilët e kanë dërguar videon dhe e pa shqetësimin e tyre, mirë po në moment kur ata më informuan, kam kontaktuar edhe me Institutin e Shëndetit Publik ku ju kam dërguar një email. Ata me janë këthyër me njëherë me përgjigje, me thanë që nuk është diçka shqetësuese, tha kemi pas edhe na të njëjtat probleme, por i kemi zgjidhë me anë të kompanive private të cilat i kemi kontraktuar për dezinsektim, ku unë fatmirësisht i kam bënë këtë procedurë para 2 muajeve që e kam bëllë këtë kontrat, ku i kemi bëtë gjitha dezinfektimin, dezinsektimin, deratizimin e gjitha hapsirave publike në komunën tonë të Hanit e Lezit, por janë gjëra që shfaqen të papritura dhe kështu që edhe këto fardoje të insekteve janë paraqitur që 2 ditë. Kemi hulumtu mbi këta insekte, kemi parë se a janë të dëmshme ose jo, por fatmirësisht nuk kanë diçka që janë të dëmshme, quhen si miliponda portugeze, jetëgjatësia e tyre është vetëm 3 ditë, pra nuk janë të dëmshme,
Kjo është pra e gjitha që kemi hulumtu dhe kemi për deri me tani. A flitet, a bëhet fjallë pra vetëm për një lagje apo dhe për më shumë lagje në Antelezit? Që janë shfaqër? Ankesat kam qenë vetëm për atë lagje, por unë e kam hulumtuar edhe në për institucionet tjera, sepse vetëm nisa të dëgjohet nga drejtorët e shkollave, vetëm një shkollë në Antelezit e ka këtë problem, por kjo problemi njëtë ka qenë edhe para 3 viteve. Do me thonë nuk është diçka që është shqetësuse, me thonë drejten, sepse ishin një farloj insekte që e parashishin lakshtin. Pra, apo dihet prej çka, vjen prej lakshtis, pra, thoni, kjo është? Po, si pas informatave që i kam dhe kemi ledzu lidhur në basë këtëneve insekteve, parashirë që të dalin nga lakshtia. A qëndrojnë kryesisht në ambiente tjashme, apo mund të futin, të themi edhe në dhoma, ose në shkollë, si që përthoni, në klasa, pra që e kësa rrasë është fëmijë, zënësit, normalisht mund të apërjetojnë pak më... Po, të këtolla zakonisht janë paracitur jashta objektit, mirë po pasi që nuk janë të dëmshme për tu parë, si që i patë dhe ju vetë janë vërtet trishtuse, por nuk janë diçka që janë alarmante ose shqetsuse. Dhe a mund do thasht të ketë, me së pëthoni, ka përfunduar kontrata me kompaninë private për dezinsektimin e ambienteve tjashme, zakonisht do të kryesisht pra në kod verës, tash pëthoni që ka përfundua, mund të kyqet një kompani tjetër? Na si komunë e vogël e kemi një bëgjet mjaft kufizum, edhe realisht këto kontratat i bëna në kod caktume, unë këtë e kam parapar në tre faza, dhe faza e fundit ka përfundu në fund të gushtit, dhe normalisht edhe ka përfundu dhe është përmbuj si kontrat, sepse komunat e tjera që kanë bëgjet mjaftushëm hapsirat e kontratave i lënë një vjeqare ose dy vjeqare dhe në moment që ju shfaqen këto parë situata në moment mënën të bëjnë edhe dezinsektimin edhe për të thirën në ko pacaktume, për fatkecisht unë e kam pas një kontrat për mbushme për 4 muaj edhe kështu që ka përfundua jo si kontrat, jemi mundu njërat tona, njërë vetanaket ju bëjmë zgjidhjet që dhe jemi informu për mes barnatoreve bujtësore se me qëfar dezinsektus mundemi mi thëmë drejten mi deviju këtë qështje, e kem gjithë një mirë kuptim, mirë po tash qytetarët janë pak nuk janë që presin shumë edhe me njëheri bënë gjërat alarmonte, por nuk është diçka shqetësuese, unë vetë kam bisedu edhe me këta qytetarët të cilët e kanë shprej shqetësimin edhe për mes videos, jemi dhe akordu që gjithë shka që është e mundur në përmjes drejtëri istorën kena me botë të pa mundurën. Gjithë se rënsesh mërë që nuk ati qka absolutisht shqetësuese, faleminderit shumë, zonja drejtoresh, e suksese në punët tuaja. Shumë faleminderit, përshëndetje. Faleminderit shumë. Pa më pratë videon, me pastaj që dhe përgjigjen e komunës, nuk ka shqetësim, saj përket shfaqjes së këtyre.